Pas një heshtje të gjatë mediatike, ish presidenti I vendit, Bamir Topi, vjen për para publikut duke treguar të vërtetat të tij, të përmbledhur në një libër me titullin Nocturne, ku arsyeja erësohet nga pushteti. Një botim kysa autobiografik, aq edhe politik, ku gërshetohen kujtimet personale të autorit, si dhe personaliteti I politikanit, I cili përshfaqet në përgjigjet e pyetjeve të gazetarit Bashkim Hoxha. Libri sjell në mënyrë të përmbledhur dëshmi të rëndësishme për ngjarje të cilat publiku I njeh zyrtarisht, por jo prapaskenat. Në rrëfimet e Bamir Topit gjenden të përmbledhura momente të rëndësishme të jetës së tij, që nga kujtimet e fëmijërisë, rinisë, pasioni për sportin, por edhe takime me personalitete të fushave të ndryshme. Për vetë autorin, kapitulli më I rëndësishëm, por edhe që I ka marrë më shumë kohë, ka qenë ai për Tiranën. Kapitulli më interesant është debati I madh për Tiranën. Aty do të lexoni mjaft gjëra që lidhen me historinë e Tiranës. Shumë kush shprehet që Tirana nuk ka histori. Në fakt Tirana ka shumë histori. Më është dashur të punoj në arkiv, të studioj shumë literaturë për të nxjerrë pikërisht rrënjët e këtij qyteti, të kësaj treve, dhe pastaj debatin e madh kohës që e shoqëron, cili është raporti I autoktonëve me të ardhurit kohë pas kohë. Për gazetarin Bashkim Hoxha, I cili nëpërmjet pyetjeve ka hedhur dritë mbi shumë fakte të panjohura mbi jetën politike të presidentit Topi, ky libër ishte një sfidë për presidentin me veten. Unë jam I sigurt se autori me këtë libër ka kaluar sfidën e parë, atë me vetveten. Është përballur duke parë në sy të vërtetën që me të drejtë I cilëson të vërtetat e mia. Tani fillon sfida e dytë, përballje me të vërtetat e të tjerëve, të lexuesve, të bashkosve. Ndërsa për ish kryeministrin Aleksandër Meksi, Nocturne është një libër që duhet lexuar pasi hap disa dritare. Libri do lexuar, nuk është për të mbajtur në bibliotekë, sepse është realizuar bukur. Dhe kjo është e merita e botuesit dhe shtypit. Libri hap dritare dhe shton probleme dhe sugjerime. Në gjendjen ku jemi është koha për të dëgjuar për para se të vendosësh për të vepruar. Sidomos në ata që kanë parimin, kështu dua unë, që po mbretëron sot. Duke mos haruar se demokracia është transparencë e kresmare dhe të mos harojmë se gjenet e gjenem janë këtu. Rëfimet nokturne të presidentit Topi qelen me poezin Në mundesh të Rudyard Kipling dhe përmbyllen me një manifest të Henry Kissinger për politikën duke përshkruar kështu një link të të gjithë rrugëtimit të ti, nga fëmiria deri në takime me personalitetet të mëdha politike që I kanë lënë gjurmë.